Qytetarët e Gostivarit në referendum do të vendosin nëse duhet të ekzistojë deponi në Rusino dhe kjo pritet të ndodhë me njëherë pas formimit të qeverisë. Deri atëherë të drejtën për të hedhur mbeturina në advent do të ketë vetëm komuna e Gostivarit, ndërsa komunat tjera janë njoftuar si u ndalohet hudhja e mbeturinave në Rusino. Këto ishin konkludime që i bëri të ditura kryetari komunës së Gostivarit Arben Taravari, pas debatit publik që u mbajt mbrëm në lidhje me këtë problem në organizim të komunës së Gostivarit. Si konstatim të përbashkët, gjithë bashku, e solëm që deponia Rusino në periudën e arshme të funksionon vetëm për komunën e Gostivarit. Unë prej dje i kam lajmëru edhe komunën e Mavrovës dhe Vrapçishtit, të cilët hidhnin mbeturinat në Rusino që t'i ndalin dhe mos i hedhin më, dhe në periudën e arshme derisa të vendosim së bashku si më tutje me Rusinon, nuk dhe guxoj asnjë kamion prej komunave tjera të hedhin mbeturinat në deponin rajonale të Rusinos apo në për mu katastrofën ekologjike që ekziston afër Gostivarit. Si konstatim sola që ne jemi këtu grupi vogël i qytetarëve, ne si komunë mund të organizojmë edhe një referendum së bashku për të vendosur a duhet të ekziston të funksionon Rusino apo s'duhet të funksionon. Dhe në fund të fundit do të presim një muaj derisa të formohet qeveria e re dhe do të dalim votime dhe si Gostivaras do të vendosim a duhet të funksionon Rusinoja si deponi apo s'duhet. Bujar Kreci nga iniciativa qytetare Stop Rusino edhe njëherë përsëriti kërkesat e tyre me të cilat nuk do të bëjnë kompromis. Ato janë ndalimi djegjes së mënjeshme i mbeturinave dhe mbyllje e deponisë. Pikat tona janë shumë të qartë. Ndërpritet djegje e mbeturinave në vendin ku ruhen mbeturinat, se nuk është deponia jo. Ndërpritet urgjentisht ndezje e tyre dhe e dyta është mbyllja e deponisë Rusino. Ma të tje dhe shofim edhe dhe të kërkojmë zgjidhje me mbeturinat aktuale të cilat dhe tjenë ma në vendin është të quajtur deponi Rusino, se përsëri dhe tjetë dhe me thënë dhe të përbën katastrofë ekologjike, dhe me thënë kompromis me shëndetin nuk bëhet. Qytetarët dhe koaktivistët që morin pjesë në debat përsëritën qëndrimin se Rusino nuk i plotëson kushtet për të qenë deponi dhe se njëta duhet të mbillet për të mbrojtur shëndetin e banorve të Gostivarit. Ata theksuan se në studimin e fizibilitetit për projektin për rregullimin në një deponi rajonale të Pologut, thuhet se Rusina nuk është një lokacion i përshtatshëm për atë qëllim. Pyetjet që ushtruan nga fjalimet e tyre ishin pse të zgjidhnin një vend nga i cili duhet të vijë ajri i pastër në Gostivar dhe i cili nuk mund të kontrollohet, ku do të përfundojë shkarkimi i mbeturinave dhe çfarë do të ndodhë, cilat do të jenë pasojat pas një dekade. Pse policia dhe prokuroria nuk janë angazhuar të zbulojnë se kush është duke djegur mbeturina, kush është më i rëndësishëm, shëndeti i qytetarëve apo përfitimi dhe kështu me radhë. Uthecja e sektorit për menaxhim me mbeturinat në Ministrinë e Ekologjisë, Ana Mazneva Karanfilovska, mbrojti qëndrimin për shëndrimin e Rusinos në një deponi që i plotëson standardet, duke cilësuar këtë si zgjidhje më e mirë për të menaxhuar me mbeturinat. Është e vërtetë se Rusino nuk është deponi për momentin, edhe unë dakordohem për Stop Rusino, por jo stop edhe projektit për krimin e një sistemi të organizuar për menaxhim me mbeturinat. Mbeturinat nuk mund t'i gjuajmë në një planet tjetër, deklaroi Karanfilovska. Disa qytetarë deklaruan edhe kundër projektit në fjalë. Qëndrimi in është mbyllja e deponisë krijuar në Rusino dhe gjetje një lokacioni tjetër adekuat për ndërtimin e një deponie sipas standardeve europiane.